Është prezantuar në Bashkinë e Maliqit Qasja Leader dhe ngritja e grupeve të veprimit vendor, duke bazuar në ligjin 36/2022 për organizimin dhe funksionimin e grupeve vendore të veprimit, me pjesëmarrjen e fermerëve, specialistëve në fushën e bujqësisë të Bashkisë Maliq. Ilir Mehmeti prezantoi projektin i parë, me në fokus Bashkinë e Maliqit Është ndërtimi i shtëpisë së Uthullës. Kryetari i Bashkisë Gëzim Topçiu na bën me dije se Bashkia e Maliqit në bashkëpunim me Bashkinë e Korçës do të bashkëpunojnë për të krijuar një strukturë të rëndësishme dhe ndihmëse të fermerëve. Çfarë ne mendojmë është që duhet të ecim me kemi në tokë, në fund fundit kemi një material i cili jo vetëm sasinë e mollëve të disponueshme, linjat e prodhimit, linjat e përpunimit, kështu që nuk është punë e vogël, ndaj dhe më vjen mirë që profesori Lajme Sot do të jetë pjesë e kësaj nisme, e këtij grupi, cila në një farë mënyrë kërkon mend, kërkon angazhim, e patjetër ne si institucion, jo vetëm ne, por dhe qeveria qendrore.